Përshëndetje, si në një fëmi kur prindrit e ti grinden? Hmm? Pjutje këtu është, a është e mundur që prindrit të mos grinden kur? Pjutje dytë është, nëse do të ishte kështu, diçka normale? Mendoj se si mund të i përgjigjeni dhe vetë këse pjutje. është utopike të kërkosh prindrëve që kur të mos grinden dhe të debatojnë para syve të fëmive të tyre. Në fund të fundit, grindjet dhe debatet janë pjesë e një marrëdhënieje. Mënyra se si ato kryen është ajo që bën diferencën. Dhe si të rritur, ne mund të marrim guximin apo dhe të rishikojmë silljen tonë kur bëhemi spektator të një mosmarrveshjeje e cila në fund ka një fund të lumtur dhe që funksionon pozitivisht në marrëdhëniet e të dy personave të cilët janë përfshirë. E njëta gjë ndodh edhe me fëmijët. Nëse prindrit grindin në mënyrën e gabuar, kjo do të ketë një ndikim shumë të madh në shëndetin e tyre mendor. Si rezultat, këta fëmijë ose bëhen më agresiv, ose janë më të stresuar dhe të trishtuar, ose do të tërhiqen dhe janë veçanërisht më të qetë. Ky e fundi zakonisht nuk të reqë vëmëndin e prinderve, ndërsa për kundra fëmijet agresiv me seljet e tyre negative, në këtë mënyr të reqin vëmëndin e prinderve duke ndërprer kështu luftën e tyre. Sa më shpejt të kuptojnë që duhet të ndërpresin luftën dhe të kryojnë pace për fëmijet e tyre, a më mirë është për fëmijet. Por ajo që ndikon më shumë tek fëmijët është mbajni mend cilësia e zënkave. Pra nëse prindrit bëhen agresiv dhe me rëndësishmja, nëse prindrit hm takohen sërish pas zënkës. Prindrit që bërtasin, të rrasin, ngrenë zërin, bëhen të dhunshëm njërë me tjetrin, debatojnë parë syje dhe ata që nuk flasin njëri me tjetrin për ditë të tëra, janë më të dëmshmit për fëmijet. Dhe gjëndjen e tyre emocionale, por dhe për zhvillimin e ti mendor. Por nëse prindrit munden dhe nuk pajtojnë me argumentet dhe luftojnë pa bërtitur, negociojnë dhe dorëzohen, atere, kjo mund të ketë një ndikim pozitiv të fëmijet. A ta mësojnë se mund të kenë dy kënd vështrime për këtë temë dhe se si mund ta diskutojnë atë me personin tjetër dhe ta negocojnë atë. Të përdorin humor, të zhvillojnë ndjeshmëri dhe të kuptojnë se të luftosh me të dashurit tan nuk do të thotë ndajemi në një marrëdhënie. Është shumë e rëndësishme. Po ju keni të drejtë të thoni dhe të pyesni, po si mund të arrihet kjo? përgjigja është se kjo varet thjesht nga mardhënja e qiftit. Nëse, cilësia e mardhënjeve tona me partnerin është e mirë, jemi të luntur dhe ndihemi rehat së bashku. Në më mënyrë që komunikimi mes nesh të lehtësohet, atëre do të kemi aftësinë për të dhënë emocionalisht fëmijëve tanë edhe më, më dhe gjërat më fleksibël në zëngat dhe në mosmarrveshje, me partnerin ton. Në thelb, kur një fëmi është aji që ne e quajmë i keq, ose agresiv në shkoll, dhe shkakton probleme, dhe ata thërashim prindrit për të parë se si mund të ndimojnë fëmi në tyre, ata duhet të përqëndrojnë në mardhënjet e tyre si burë dhe grua dhe të shikojnë dhe martesën e tyre. Disa do të thonë, po ne nuk zihemi për para fëmijes, ë, futemi brënda në dhomë. Nëse dilni nga dhoma dhe këtheni i mbytur mm, nga i tesitet që skuqeni, mësë po shpërtheni e vetë një gjë që do të kini arritur, është të bëni fëmin të uaj të ndijet se është fa i ti. Si sjelja e ti shkaktoj shërë dhe nerva fëmijët kuptojnë dhe dëgjojnë disponimin tuaj nëse jeni të zemëruar, dhe të mërzitur, është më mirë ti qetësoni dhe ti thoni se zëngat janë normale në një marrëdhënie, se kur ato ndodhin nuk do të thotë se nuk të duam ty, nëse si prinder. Dhe nuk është faj juaj. Mos haroni, më e rëndësishmja Ktheuni së bashku me partnerin tuaj. Riparimi i situatës dhe harmonisë familjare është gjëja më e rëndësishme. Këtë video nuk do ta bëja nëse nuk do të kisha marr shkak rastin e një çifti i cili mu drejtua dhe kërkonte ndihmë për fëmin e tyre që ishte bër agresiv. Pas pak minutash, Biseda jonë mori krej dritim tjetër. Nuk ishte fëmija me probleme, po ishte mardhënja në qift e cila ndizej, reflektoj, përplasjet, ngri i zëri, deri në atësarim të nervave, madje fëmija futej në mes dhe qante dhe bërtiste më shumë se prindrit e tyre se nuk arinde t'i qetëson të prindrit e vetë. Ajo që duhet në këto raste, është se qiftet e tila, të cilë duan të shpëtojnë fëmin e tyre në ratë parë, po dhe martes në tyre, mos të ngurojnë të shkojnë të një specialist për të rëtskidur problemet e tyre, të një specialist që di nga martënjet në qiftë. Miqë, këto doja të thosha në këtë video, ju falenderoj për vëmëndjen, dhe ndë njëherë po i them, ju mund të dërgoni komente të uajën ja, në videon të që unë edhe dhe mos arron të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë edhe her pas herë në kanalin tim. Dhe dhe në videon tjetër, në rrëta kofshim.